Bashorte e shfutbollistit të njohur të Tiranës, Indrit Fortuzi, është shpallur në kërkim nga policia pasi i ka shitur 4 bileta falso për në Gjermani, një të riu nga Tirana. Junida Fortuzi i ka shitur bileta në selinë e agjencisë së saj turistike Just Travel, e cila ndodhet në Hotel Tirana. Nga 4 biletat e falsifikuara që i ka shitur qytetarit me inicialet JC, Junida Fortuzi ka përfituar 1200 euro. Këto janë fotot e biletave falso që janë shitur në emër të agjencisë Just Travel. I riu me inicialet JC në një lidhje telefonike për Raport TV tregon mënyrën se si është mashtruar nga Junida Fortuzi. Sipas tij, pasi i ka dhënë lekët dhe ka kuptuar që biletat ishin falso, aksioneri i agjencisë Just Travel nuk i është përgjigjur as në telefon, ndërsa zyrën e ka patur të mbyllur. Ja paqen e saj në Facebook e shikoi një koment negativ që i kishte bërë më gënjeve me biletat. Më dolën ma shtrim. Vajta dhe në rina, zaim tha kjo bileta që ka për e fare, po të shko denoncojë në moment. Udhëtimin e kisha me datë 30 djetor. Unë biletën e kam përë që më 7 djetor. Kam dërguar mesaj në Viber unë, i tha që kjo biletat janë bërë vetëm rezervim, nuk është pre, pa aty del që është ka qenë online për herë fundit me datë 30, ku më tha zënjusha që moj në deklarat për policisë që ka qenë Shqipëri për këtë punë. Gjithashtu nga një vëzhgim i faqes online të agjencisë turistike Just Travel dallohet se që prej vitit 2014 nuk është bërë asnjë ofertë për udhëtime. Por për bashkëshorten e ish-kryetarit të mini bashkisë numër 11 Indrit Fortuzi, problemet me agjencinë turistike Just Travel nuk kanë të sosur. Siç mund të shikoni edhe nga kjo faksimile, qendra kombëtare e regjistrimeve i ka sekuestruar aksionet e agjencisë turistike për shkak të borxheve.